Dal të bëju me birre me brek pa të shikosh ti. Me birre me brek. Ma? Urdhro. Do shpjegosh edhe ti ça po bën? Po, kjo është pjesë e mbrapme e brekëve. Edhe unë tani kam marrë pjesën e mirë të sipërme. Edhe po bëj siç i bënim njëherë një kohë mami me gazeta. O ma, shikoj tani çik ti mami. E bëra unë kështu me birrë. E bëre me birrë ato ti? Tani mami do ta bëj modelin. E bëj me rrotullame, rrotullame, rrotullame. Ma vën çik gishtin këtu një sekond. Se kështu ne mami ja bënim shoqa shoqes. Ja, Dhe ndërkohë mami. Vogla. Vjen era birrë. E po birrë tani se do bëj modelin. Këto janë flokët e mia, po kur e kisha lesh një lesh. Jo sot. Megjithatë të bindeni që ja. Made by birra. Ja, në atë kohë, ja se si i bënim, edhe mos shiko tani se ishte floku kështu, mamo. Ja, shiko, si bënin ondet? E shikoj, ma. Të tregon tani, ky muhabet është domethënë vari lesh, po hajt, se si më duket mua. Po rri tani, të nisë se si të duket përshtatu i çik me kohën moderne. Me zor e kam, me zor të keqen, mama, nuk shkëputet dot nga fshati. Ue, i rrotulloj, mama.